Koronavirusi merr jetën edhe një 78 vjeçari nga Durrësi duke çuar numrin e viktimave në 16. Analizat zbulojnë 18 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë u kërkon qytetarëve të mos mashtrohen me analizat e koronavirusit tek privati, testimet për sëmundje të bëhen vetëm në ISHP. Kryeministri lajmëron dhe vendos anullimin e pagesës së qiras për biznesin e vogël dhe të familjarëve që kanë pezulluar punën, dëshkime për ata që bëjnë presion. Varfëria e bën të pamundur mësimin online për mira familje në fshat, mungojnë pajisjet teknologjike si dhe interneti për të ndjekur procesin. Humbjetën në Selanik, mësuesi grek i shkollës Omiros në Korçë, Spanja, shënon rekord vdekjesh në 24 orë, Italia zgjat masat e karantinës. Përshëndetje, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Një 78 vjeçar nga Durrësi humbi sot në mëngjes betejën me koronavirusin në spitalin infektiv, duke e çuar në 16 numrin e viktimave nga pandemia. Mjekët thanë se i moshuari ndodhi në gjendje të rëndë dhe prej 3 ditësh edhe intubuar. Ndërkohë testimet zbuluan së fundmi 18 raste të reja me COVID-19. Sëmundja COVID-19 shënon viktimin e 16. Ai është një 78 vjeçar nga Durrësi, i cili prej disa ditësh ishte i shtruar në spitalin infektiv të Tiranës në gjendje kritike për jetën. Ka ndruar jetë një pacient 78 vjeç nga qyteti i Durrësit, i cili kishte 3 ditë intubuar në spitalin infektiv në QSOT. Gjendja e pacientit ditët e fundit ishte shumë e rënduar. Ai vuante nga sëmundje shoqëruese, nga hipertensioni dhe sot në mëngjes ka ndëruar jetë. Numri të infektuarve me koronavirus rritet me 18 raste të reja, duke e çuar numrin në 277. Mes të infektuarve janë edhe 8 fëmijë, mosha e të cilëve nuk bëhet e ditur. Mjekët raportojnë se janë të vetë izoluar në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore. Janë testuar në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik 96 pacient, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 prej tyre. Fëmijë janë 8 raste pozitive. Personat që janë nështruar testimit janë edhe 9 nga bluzat e bardha, por që të gjithë rezultojnë një mbartës të virusit. Në spitalin infektiv ndodhen në kujdesin e mjekëve 81 pacient, disa prej të cilëve në terapi intensive. 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 4 nga këta janë të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këtë moment. Të shëruarit rriten me 9 pacient, në total që nga identifikimi i rastit të parë kanë rezultuar negativ në të dyja testet 76 persona. Edhe në 24 orët e fundit, harta e qyteteve të prekura nga koronavirusi nuk ndryshon. Ajo vazhdon të zgjerohet në vatrat e Tiranës, Durrësit, Kavajës, Lezhës, Hasit, Elbasanit dhe Shkodrës. Ministria e Shëndetësisë u kërkoi edhe një herë qytetarëve të mos bien prej mashtrimeve, pasi vetmi laborator për testet COVID-19 është ai i Institutit të Shëndetit Publik. Ndërkohë po shihet mundësia që këto analiza të kryhen edhe në QSOT dhe në spitalin Shefqet Ndroqi. Një ditë më parë, prokuroria nisi hetimet ndaj spitalit amerikan me akuzat e nxitjes së panikut dhe të kontrabandës. Autoritetet shtetërore shëndetësore vazhdojnë të bëjnë me dije qytetarëve se institucioni i vetëm që kryen analizat për koronavirusin është vetëm një, Instituti i Shëndetit Publik. Deri tani, laboratori virologjisë mbetet i vetmi i certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, përgjegjës për të kryer testimi përmes tamponëve nazofaringial dhe që zyrtarisht komunikon rastet e prekura nga koronavirusi. Rovena Daja nga Instituti i Shëndetit Publik e përjashton kategorikisht kryerjen e testeve nga laboratorë të tjerë si publik dhe privat. E pyetur nëse kanë të dhëna që institucione private spitalore po zhvillojnë teste që identifikojnë personat mbartës të virusit, ajo u përgjigj. Momentalisht, laboratori vetëm i certifikuar në Shqipëri është laboratori virologjisë i Institutit të Shëndetit Publik, po vazhdon puna për certifikimin e laboratorit të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe për laboratorin e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. Edhe në deklaratat e bëra nga institucionet përgjegjëse që nga Ministria e Shëndetësisë, ISHP dhe Agjencia Kombëtare e Barnave, është theksuar se asnjë spital privat nuk mund të kryejë analizat. Ato duhet të jenë të certifikuara nga OBSH dhe nga instancat shtetërore, sepse në të kundërt nuk kanë rezultat dhe nuk konfirmojnë shkencërisht nëse je ose jo i prekur nga koronavirusi. Bërja e analizave në laborator privat jo vetëm që është e jashtëligjshme, por dëmton qytetarët të cilët nga frika se mund të jenë mbartës të virusit vdekje prurës, shpenzojnë para për një analizë që nuk tregon rezultatin e vërtet.
Një ditë më parë, Prokuroria e Tiranës nisi hetimet në Spitalit Amerikan, i cili ofronte shërbimin e testit për koronavirusin. Sipas organit të akuzës, ky spital privat hetohet për nxitje të panikut dhe kontraband. Do të lidhemi tani në Skype me mjekun e njohur anestezist Vasil Laju, i cili aktualisht ndodhet në Greqi. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje të gjithë, përshëndetje dhe teleshikuesve tuaj. Doktor, në këndvështrimin tuaj, si po menaxhohet situata krijuar nga koronavirusi deri në këto momente? Mendoj që menaxhimi i situatës në Shqipëri është konform informacionit që ka dhënë dhe rregullave që ka vendosur OBSH-ja. Dhe unë jam dhe në Greqi, në këtë moment që flasim bashkë, në laboratorin tim në Athinë, dhe këtu zbatojnë rregullat e izolimit dhe të ruajtjes së njerëzve nga përhapja e koronavirusit sipas standardeve që ka vendosur OBSH-ja. Kuptohet që jemi në dy shtete të ndryshme dhe për të cilën unë të doja të më bëni pyetje të veçanta. Doktor, me të dhënat që juve keni dhe me atë, le të themi, opinion që keni krijuar deri më tani 3 javë pak nga shfaqja e sëmundjes, mendoni që ajo e ka arritur pikun e saj apo duhet presim akoma? Unë mendoj se duhet pritur, ndoshta jemi në një vizë horizontale tashmë që ka arritur një pjekuri të situatës, por rastet janë pak a shumë plus minus të njëjtat që shfaqen për ditë rastet e reja. Pra jemi akoma në pritje që ndoshta do të na duhet të presim mbas datës 20-25 prill që të fillojë kurba e uljes. Flasim pak për analizat, doktora. Është e drejtë që të ketë një centralizim në kryerjen e testeve për koronavirusin, pra që do të thotë se nëse do të ketë një liberalizim të testeve, njerëzit duke marrë një përgjigje potenciale negative mund të mbushin rrugët dhe të bëjnë rrjedhimisht edhe burim për përcjelljen e infeksionit. Dua t'ju sqaroj që në fillim se ka laboratore dhe institucione private në Shqipëri që janë të afta me metodën që kryet COVID-19, koronavirusi, janë të afta ta kryejnë këtë analizë me PCR, pra marrin me tampon. Por unë jam që kjo të jetë e kontrolluar nga shtabi që është krijuar për këtë punë, nga Instituti i Shëndetit Publik, me qëllim që mos të krijohet konfuzion me mënyrën e marrjes, me mënyrën e transmetimit dhe me dhënien e rezultateve. Pra po e përsëris, mënyra e bërjes është e lehtë për laboratorët që ju i njihni tash se kush janë të aftë i bëjnë këto në Shqipëri. Ne kemi mësuar që dhe klinika juaj është ofruar të bëj falas këto teste dhe analiza. Ju duket normale që ato të bëhen me pagesë nga subjektet tjera? Po ju sqaroj edhe një herë që analizat që unë kam ofruar për të bërë falas nuk janë analiza që identifikojnë virusin, pra agentin patologjik që shkakton sëmundjet pulmonare nga koronavirusin. Analizat që unë kam ofruar janë analizat të cilat detektojnë ecurinë e gjendjes septike apo gjendjes së rënduar pulmonare të pacientëve. Pra janë analiza që ndodhin në çdo gjendje septike, pavarësisht se është koronavirus, është bakterie apo është një agent tjetër i jashtëm. Kjo do thotë që analiza thelbësore për zbulimin e sëmundjes i takon laboratorit shtetëror. I takon laboratorit shtetëror vetëm për mënyrës organizimit dhe të marrjes së mostrave. Po e përsëris edhe një herë, mënyra se si mund të bëhet është e thjesht në disa laboratore private. Doktor, në Greqi si veprohet dhe cili është mendimi juaj? Në Greqi të gjithë smurët i drejtohen mjekut familjes. Dhe mjeku i familjes, në rastet kur ka simptoma, e drejton në një qendër që është koordinuese nga Ministria e Shëndetësisë. Në rastet e rënda, mjeku i familjes, gjithmonë me telefon, i drejton në spitalet të cilat janë referente për koronavirusin. Dhe pacientët me simptoma paraqiten te një numër i saktuar dhe atyre u rekomandohet bërja e testit me sputum, pra testit me tampon, me PCR, metodën e PCR-s, në institucionet publike. Kryet ky test edhe në institucionet private, në disa laboratore private apo spitale private edhe në Greqi. Por numri i tyre i përditshëm nuk i kalon 30 teste në ditë të laboratorit privat. Po të llogarisni që atina është mbi 4 milion. Pra trendi më i madh është në institucionet shtetërore sepse mënyra e kontrollimit dhe mënyra e menaxhimit të situatës është më e mirë nga institucionet shtetërore. Mund të them që deri tani në Greqi janë kryer mbi 17.350 teste për koronavirusin. Pra një numër i madh për të cilën në krahasim me sektorin privat është shumë i vogël.
E qartë gjithë kjo panoramë në Greqi pra bën teste masive në laboratorët publik në mënyrë që gjithë procesi të jetë i kontrolluar nga fillimi në fund dhe të mos kemi vatra pra të tjera potenciale infeksioni. Doktor, faleminderit për gjitha të dhënat që sollet drejt për së drejti nga Athina për sëmundjen e koronavirusit. Do të vjojmë me lajme të tjera. Kryeministri Edi Rama urdhëroi sot anulimin e pagesës së qeras për biznesin e vogël dhe për ata familjar të regjistruar që nuk janë në punë për shkak të krizës. Vendimi përfshin edhe masa ndëshkuese për ato subjekte që u bëjnë presion qiramarrësve. Një nga masat që mund ta lehtësoj barrën e biznesit të vogël nga efektet ekonomike që po prodhon pandemia është mos pagesa e qeras mujore. Nisur edhe nga kërkesat e shumta, kryeministri ka njoftuar se do ta bëj konkrete një nisëm të tillë, por sa do të realizohet ajo në praktik në kushtet kur kemi të bëjmë me një marrëdhënie tërësisht private. Por vendimi i qeverisë parashikon të përfshi edhe familjarët që jetojnë në shtëpi me qera. Me aktin normativ për masat e veçanta do të ndalohen pagesat e qerave nga ana e bizneseve të vogla dhe familjarëve të regjistruar në punë që kanë ndaluar punën për shkak të luftës. Qeradhënësit do të ndalohen të kërkojnë pagesën mujore këtyre subjekteve ose do të penalizohen me gjop sa 5 fishi i vlerës së qeras përkatëse. Ende nuk është specifikuar se kush do të përfitojë nga ky vendim, por bizneset me xhiro deri në 2 milion lekë në vit që janë mbyllur për shkak të pandemisë konsiderohen si përmarrje të vogla. Për çdo rast presioni nga qeradhënësit, subjektet qeramarrës të dy kategorive të mësipërme të drejtohen në faqen online të Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve. Kjo luftë kërkon me do e mos që kushdo ka një mundësi më shumë të solidarizohet me fakte, jo me fjalë, për këdo që s'ka asnjë mundësi të mbijetojë pa solidaritet. Aktualisht ka raste kur biznesi dhe qeradhënësi kanë gjetur mirëkuptim, duke mos paguar qeran mujore, por shumë të tjerë nuk kanë qenë tolerant në këtë situatë, duke bërë që biznesi i vogël të vihet në vështirësi. Mbetet për tu parë se si do të funksionojë ky akt normativ, i cili ndërhyn në marrëdhënie tregtare mes individëve. Pas pezullimit të punimeve në disa kantiere ndërtimi për shkak të situatës së koronavirusit në disa zona të vendit, ato po i rikthehen normalitetit. Kryeministri Rama bëri të ditur se puna ka rinisur në zonat rurale të disa qyteteve si Elbasani, Lushnja, Shkodra, Fieri e të tjerë. Vendimi është marrë pasi është garantuar respektimi i distancës mes punonjësve në secilin prej kantiereve të ndërtimit. Sipas Ramës, ekonomia do të vihet në lëvizje me hapë të matur dhe të kujdesshëm për të garantuar sa më shumë vende pune dhe njëkohësisht duke siguruar shëndetin e punonjësve. Qytetarët vijojnë të mbajnë radhë pavarësisht shpërsimit të masave për izolimin e tyre në shtëpi. Në filalet e bankave dhe në sportelet e postës, fluksi është i madh, ndërsa nuk respektohet as distanca për të mbrojtur nga rreziku i COVID-19. Edhe këtë të njëjtë në pikat postare dhe filialet e bankave nuk munguan radhët. Qytetarët të grup moshave të ndryshme deri tek të moshuarit që e kanë të ndaluar daljen, pritën për disa orë për të marrë shërbimin, kryesisht pensionin. Unë një mësh me morë pak lek. E di, po s'ka kush ma mërë mu mësë me dalë vetë. E unë dojla shumë shpet jem se 3 javë mërëna. Unë ka 10 minuta që këm dalë dhe ik jem se 3 javë mërëna. Kartë private, po. Aktualisht pa punë. Aktualisht një pa punë? Po. Ndërko, nga paketa financiare e kënduar për ato të pa punë, nuk përfitoni? Duhet përfitoj, besoj nuk e di tani. Se kunata ime ka 3 ditë me post nuk i ka vajtur. Unë kam 40 e djalit sot që më ka vdekur 40 vjeç. Shumë prej tyre u shprehen se nuk ishin informuar për shërbimet që u ofrohen, edhe duke qëndruar në shtëpi. Të moshuarit theksuan se nuk kanë marrë asnjë ndihmë edhe pse tashmë janë në një situatë të vështirë. S'na kanë dhënë gjë se morë më kujmë se 3 javë, vetëm dola këtu 10 minuta kom që kam marrë të dhe dejti. Nuk dal fare për jashtë, vesh marrë bukën aty poshtë. Mirë, si, e keni të vështirë të mbijetoni në të pushit e jetoni? Shumë vështirë, por çati është situatë lufte, si epidemie, çati po. As ndihmë, as gjë që na thanë, as çfarë, ku i kanë? As ndihmë, po jo. Ju keni ku e di unë shketa? Jo, nusja e ka bërë që i vdiq burit se është ndarë, e ka me telefon, në ma numrin, i tha në ma adresën tëra, as një lloj gjë s'u ka, dhe është me 3 fëmijë. Disa thanë se edhe pse janë izoluar gjatë kësaj periudhe, biznesi ku punojnë ka zgjedhur t'i paguaj.
të marr pagën. Unë faktikisht jam me pak probleme, jam me ilaçe dhe më kanë dhënë lej, domethënë derisa kjo situatë të kaloj, ti do qëndrosh në shtëpi. Por ju kanë premtuar që të paguaj sipërmarrësi? Po. Izolimi do të vazhdoj për një afat të pacaktuar për shkak të rrezikut nga koronavirusi. Bujqësia po përballet me humbje të mëdha financiare pasi prodhimi i stinës po mbetet stok në magazina. Mungesa e tregut dhe rënja e fuqisë blerëse ka vënë në vështirësi serioze mijëra fermer. Ata thonë se qeveria duhet të ndërhyjë menjëherë për t'i shpëtuar nga falimentimi. Ndonse eksportet bujqësore sipas qeverisë në këto muaj të parë të vitit janë rritur, situata në terren tregon se ky sektor po përballet me vështirësi të mëdha. Fermerët ankohen se masat izoluese që po zbatojnë shumë shtete ka bërë që prodhimi vendas të mos shitet. Ky është një fermer në Elbasan, i cili të mbjellat për këtë sezon i ka fokusuar tek lakra e Burkselit, por edhe pse e ka ulur çmimin, produkti nuk po shitet. Vjet me këtë vakt kur e kemi vjedh lagën e kemi pas çmimin 600 lekë, kurse si vjet ka shku 300 lekë. Gjys për gjys. Arsyeja është se siç thon këto piket që na grumullojnë, thonë që nuk vinë transporte ma unë në jashtë shtetit për të narku. Edhe me zort madh po e shesim. Unë kam 1 hektar serë dhe 1 hektar serë të gjithë kam për të mbulu këtë vit. Për t'i heq të plasmasin se i ka kaluar fati edhe do të mbuloj. Po mu më duhen 15 milion lek. A nuk e di do t'i mledh këtë lek për t'a mbulu prap? Apo s'do i mledh. Po i mlodha, do ve si do ve, po si mlodha. Unë jam i falimentu. Situata është e ngjashme edhe në sektorin e pemtarisë. Sipas fermerëve në Korçë, kjo periudhë hedh bazat për mbjelljet e ardhshme, por ata nuk kanë paratë e mjaftueshme për të kryer këtë investim. Kuptoj 5 mëngjesi për në fushë të bujqësisë, sepse fusha e bujqësisë zakonisht fillon nga ora 8:30 për arsye sepse temperaturat janë shumë të ulta dhe nuk na lejojnë për të kryer këtyre lloj punimesh. Nëse nuk shtyhet kjo fash, pa nuk kemi një fash tjetër? Ka një risk goxha të madh për fermerët. Kur thoni risk, çfarë keni parasysh? Mos kryejnë këtyre punimeve në kohë. Që do të thotë? Që do të thotë humbje prodhimit dhe cilësia dhe të ardhmeve të fermës. Ndërkohë në Lushnjë të mbjellat me lule shtrydhe kanë qenë të bollshme për këtë sezon. Pandemia i ka gjetur fermerët të paprigatitur, ndërkohë që kjo situatë po i shkakton humbje të mëdha. Neve për shembull shpresonim të mirnim ndonjë lek, të lanim ato borxhe shpenzime që kemi ngelur edhe më vit pas viti. Dhe na zuri ky virus të paprigatitur, dhe jo ne, po të gjithë, dhe nuk e parashikonim në çdo gjë, mund ta parashikonim për këtë jo. Domethënë jemi në një fazë tani në mars, që po kalon dhe prilli që po vin, që ne kishim shpresat. Ajo në këtë fazë është bllokuar fare si shitje. Ne po e shesim 500 lekë. Biles kemi filluar edhe për reçel. Që s'bëm akinë reçelin e fillonim në bas qershorit për reçel në fund. Tani kemi filluar për reçel sepse s'ka treg. Kufizimi drastik i lëvizjes së qytetarëve, mbyllja e restoranteve si dhe vonesat që po hasen në eksporte, ka bërë që prodhimi vendas të mos shitet, duke i vënë fermerët përballë vështirësive të mëdha financiare. Flasim për mësimin online në fshat që për shumë familje është një mision i pamundur për shkak të varfërisë. Atyre u mungojnë kompjuterët dhe interneti, mjetet të bazë të komunikimit me mësuesit. Edhe pse teknologjia sot është shumë e avancuar, vetëm pak kilometra larg qendrës së Tiranës, familjet e tëra nuk kanë akses në pajisjet moderne për të lehtësuar shërbimet. Mësimi online është një nga problemet me të cilat po përballen prej shumë ditësh tashmë fëmijët në fshat. Ata duhet bëjnë detyra duke përdorur internetin. Mes familjeve që nuk po arrin dot të ndjekin procesin është edhe ajo e Ibrahim Hykës në Kashar. Ai e familja e tij prej 6 anëtarësh jetojnë në kushte shumë të vështira e aksesi në internet është i pamundur. Po detyrë të bëjnë atë pa internet, pa jo daljen e tij ku mshiu atje, po shumë vështirësi të mëdha, ajo vështirësi shumë të mëdha janë. Ata pak a shumë zgjusha e di, se më çekush jetoj. Asi jo e morëm telefon, a bëna këtë, a bëna atë. Ai shka që mshiu odina i bë detyrë të për cellë me telefon e komshiut. Një nga fëmijët, Fabio, detyrohet të shfrytëzojë internetin e një shoku të klasës për të marrë detyrat e për t'i dërguar ato të plotësuara tek mësuesja. I bëjmë foto. Shkoj ke shoku edhe me internet edhe mi bëjmë mësuesit e ke shoku. Një tjetër familje në Kashar përballet me të njëjtin problem. Ina 11 vjeçare thotë se nuk ka pasur asnjë komunikim me mësuesa nëpërmjet internetit, por vetëm në telefon. Mam të telefonit nuk kemi telefon me të prekura, foli mam të veshit, për shembull mësuesja ka thënë që merrni internet, po ne nuk kemi, i kemi thënë mësuesit, dhe mësuesja ka thënë që do të rregullojmë disa gjëra, por thotë edhe unë thotë nuk kam mundësi që të ndihmoj për ndonjë gjë.
Manaxheri të thotë mësuesja ke bërë provimin, po e kam bërë, ja them, më thuaj pyetjen 1, 2, 3, ja them pastaj mand veshit. Zana Jazi është nëna e 3 fëmijëve që jetojnë në fshatin Mushqeta të Krabës. Ajo është detyruar të dërgojë djalin tek të afërmit pasi nuk ka internet. Për mësimet, për këto që nuk shkojnë në kopës, nuk është se mësojnë kush e di, po që edhe këto kanë, domethënë mungesë. Sidomos për atë që kam klasë 6, është pak problem se s'kam telefon. Kur menoj mësim, duk të një shoqe klase që ka. Po me mësuesen, thëtë të marrë disa mësime, po s'kam me që t'i marrë, domethënë edhe. Gjyqja sqaron se fëmijët kërkojnë të edukohen si bashkëmoshatarët e tyre, por kushtet ekonomike nuk i lejojnë. Po ku kam bërë shkollë fëmijët, ta i qëjmë kopës. Në qënë pilas 6, po e me i po heqë, s'kam me gjithë tjetë, kanë telefonat, i shofin për telefonat, kush t'i jep, më shumë s't'i japin, nuk t'i japit me, këna me se du telefon s'ka. Po kërkopës, s'ka mos i me ble. Ministria e Arsimit ka marrë vendimin për mbylljen e shkollave në datën 11 mars, e prej asaj kohe mësimi zhvillohet online. Ministria e Mbrojtjes hodhi poshtë sot pretendimet e Partisë Demokratike për tendrin e ushqimeve. Olta Gjaçka deklaroi se opozita po përpiqet të përhap panik në situatën e pandemisë, por ish deputeti Ali Beaj u kundërpërgjigj duke thënë se do të kërkohet hetimi plot i procedurave. Ministria e Mbrojtjes ka hedhur poshtë akuzat e opozitës në lidhje me tenderin për blerjen e ushqimeve për rezervat e shtetit. Ministria Olta Gjaçka sqaroi se tenderi është kryer në përputhje me ligjin për siguruar një kohë sa më të shkurtër mallrat ushqimor në kushtet kur është shpallur gjendje fatkeqësisë natyrore. Në vijim dhe në përputhje me të gjitha rregullat e prokurimit për situata të tilla, në datë 26 mars komisioni hapi ofertat dhe në datë 27 shpalli fituesin. Në rast se e ka harruar, i kujtoj Lulzim Bashës se është një procedurë krejt e ligjshme dhe e njohur, e detyrueshme në rrethana emergjence dhe e përdorur edhe nga i vetë dikur ministër në rast të emergjencash, shumë më të vogla dhe të lokalizuara nga kjo, siç ka qenë përmbytja e asaj kohe. Ministri e Mbrojtjes akuzoi opozitën se po përpiqet për hap panik në këtë situatë vështirë. Besoj që është një rast unik në botë që në një periudhë të paprecedent emergjence botërore kur një parti opozitare që deri para pak vitesh ka qenë krye të punëve të vendit dhe që pretendon të jetë alternativë qeverisë, se jo vetëm që nuk tregon solidaritet, jo vetëm që nuk na bashkohet të ndihmojë, por përpiqet në mënyrë aktive të sabotojë duke përhapur panik, duke hedhur lloj-lloj shpifjesh dhe akuzash nga më të shmendurat. Por pak minuta më vonë, Partia Demokratike i është kundërpërgjigjur duke vënë në dukje se ministria nuk sqaroi pse tenderi u fitua nga një kompani kompjuterash. Përse? Mes 35.000 kompanive shqiptare që merren me furnizimin e ushqimeve, zgjodhi për t'i dhënë plot 1.5 milion euro kompanisë së kompjuterave nga Maqedonia e Veriut. Pse ja dha tenderin? Një kompanie maqedonase e cila shtoi si objekt tregtinë e ushqimeve vetëm 6 ditë. Vetëm 6 ditë para tenderit. Për te i përplasjes me deklarata, opozita ka lajmëruar se do t'i drejtohet prokurorisë posaçme për të hetuar procedurat e ndjekura nga Ministria e Mbrojtjes. $950 persona humbën jetën në 24 orët e fundit në Spanjë, një shifër rekord kjo dhe për vendin e goditur nga koronavirusi, autoritetet pohuan se fluksi i pacientëve ka sjellë një kaos të vërtet në spitale. Ndërkohë në Itali, qeveria vendosi të zgjasë më tej masat e karantinës. Mësuesi grek i shkollës Omiros në Korçë, i cili rezultoi i prekur ditë më parë nga koronavirusi, humbi jetën në një spital në Selanik. Gjendja e tij u rëndua ditë pas dite dhe 51 vjeçari nuk mundi dot të mbijetojë. Ndërkohë në vendet e tjera të rajonit është rritur numri i të infektuarve. Se Suedia numëron në 239 viktima dhe afro 4.900 të prekur nga COVID-19, autoritetet nuk kanë marrë asnjë masë për izolim. Bizneset vazhdojnë punën normalisht, ndërsa qytetarët nuk kanë hequr dorë nga grumbullimet duke shijuar në maksimum lirinë. Presidenti i Kosovës është në kërkim të një kandidati për kryeministër. Hashim Thaçi është drejtuar kreut të vetëvendosjes Albin Kurti me një letër ku i kërkon që të propozojë një tjetër emër për kryeministër. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka kërkuar kryeministrin në detyrë dhe kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti të propozojë një kandidat tjetër për kryeministër për formimin e qeverisë.
Në një letër që kreu I shtetit I ka nisur Kurtit këtë të njëjtë, pas përfundimit të konsultimeve me liderët e partive politike, thuhet se është bazuar në nenin 95 të Kushtetutës dhe në vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014. Kjo letër vjen pas konsultimeve dyditore me partit politike në lidhje me hapat që duhet të ndërmeren për tejkalimin e situatës së re të krijuar pas votimit të mocionit të mosbesimin ndaj qeverisë. Pas përfundimit të takimeve dyditore të gjitha subjektet politike, përveç lëvizjes vetëvendosje, nuk janë dakord me shpërbërjen e parlamentit dhe zhvillimin e zgjedhjeve të reja në vend. Liderët e këtyre partive propozojnë formimin e një kabineti të ri pa shkuar në zgjedhje. Qeveria Albin Kurtit u rrëzua me mocionin e deputetëve të Kosovës pas propozimit të partisë LDK, e cila bashkëqeveris me Albin Kurtin. Tu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës, faleminderit dhe miru takofshim.